Εντερούρα φαμίγια τα μύρη λουκτής Αιγίου. Καμδένι το παραίους με ρεσπέκτο ρεσάμ, τες παλός της αφηγήνε διέτα με τα μύρη λουκτής Αιγίου. Λουκτής Αιγίου ουλήν με μήνω τα νάντ μάρ, τε βήκε τίνι ενέσμιν εγιάς και δεκενέ, με ψάτην γάτσι και βομούνες τέλιζε. Με μια φαμίγια ψατάρε, πως θα δέσουν με γουλιάρε. Συντομίου με υπόγρι και τα φαμίγια. Në mos të hershme, atër ku ishte vetëm një jetë e gjysë, i vdes babaj. Dhe, a i mbetës në biletës në njërë i prinë, dhe dy vetëve, dhe dy mozave. Shkollën fillore e kreu në fshatin e Indjës, në sukses të shkëllqyëshëm. Por në këtë mosh, vje në shpreje i pare të tia njërzore, përtuajse që i gjani një të rinjë, përtuajse se i gjani një të rinjë të rinjë me utësim, bashkëpunimin, sinceritetin, si pare këto të cilat e përcohen të jetën. Afinitetin për muzikën për floritje që kultivojnë dhe dëgjojnë dhe ata saj kohë, përtuaj se me të gjitha familje shqiptare, filloj të tregoj qysh në moshën e re, të cilat i trashëgoj nga vëllai i tij Ahir Sindiu, i cili ishte një këngëtar dhe një ekzekutues i mirë në instrumenteve të folklorit burimor shqiptar. Shkolla e mesme lëkësisë e Diu e mbaroi në Perindaj, po ashtu me suksese të shkëlqyeshme. Por dhe këtu, filloi dalja e tij në sipërfaqe si raptor. Kur dhe, filloi të merret jo vetëm me këndim, por edhe me krijimin e këngëtarëve të ndryshëm burimor shqiptar. Edhe pse u regjistrua në fakultetin e makinerisë, u detyrua të ndërpres studimet, për shkak të kushteve të vështira ekonomike. Dhe me kalimin e kohës, vijet e tekste ashpërtimi apo kritikimi i situatës ekonomike dhe politike në Kosovë. Me qëllat, si gjithë dojë i shqiptar, edhe lëftisë e Diu dhe të rogës të marë grupën e përgjimit dhe i për në gjithër. Aty gjenë pun në të njëmë të përkoshme dhe në pastaj të përkeshme. Në si parë diseveve që këtë pasur me rastin e gjithimit të i shokë dhe të tijën ai, dhe vëtukje nuk e tërpeu aktivitetin e ti kulturore. Duke uftuar bashkë adetarë dhe tonë, programet të ndryshme kulturore në përgjithësi këmë të njësjel të ashtipe, këmë të cila të deshi a i vetë shumë. Në ndërko, gjatëtonës në zvitër, gjëtësiu të njën e një tretëmin, dy djemë dhe një vajë. Në takimet e ndryshme që kemi pasur para dhe pas lukte, a i shprejnë një shmëri të veçanë nda i situatës politike dhe ekonomike, ku si pas rëfimeve të tia dhe si a i njëmoj shumë shqiptarë dhe dha kontribut të qmoshën për existenset e shqiptarëve duke kontribuar në mënyra të ndryshme. A i po ashtu kontribuar në përkrajin ekonomike të familjes të tij më të gjerë, ndonëse jetonin si ekonomi familjare e veçanë, kështu vazhdoj deri në ditën e fundit të jetës së tij, deri në datën 25 mars të vitit 2008, kur vdekja tragjike e rrëmbeu nga gjiri familjar, shokët dhe dashamirët e tij. Ai shkoi duke lënë prapa kujtimet më të mira për të, si dashurinë, kurtësinë dhe burrërinë, dhe të gjitha tipare që i takojnë një njeriu familjar. Vdekja e tij na dërgoi të gjithëve, e posaçërisht familjen e tij, duke lënë prapa bashkëshorten, vajzën dhe dy djemët, të cilët vazhdojnë të rriten në kujtimet më të mira për babain e tyre. Dhe do të rriten, sepse dy djemët kanë në mes Shqiponin, motrën e tyre Betinën, e cila ishte detyrimi i parë i Lëkësisë së Diu. Qofti përjetshëm kujtimi për ta. Ju faleminderit.